Prej vitit 1913, pas vendimit të aneksimit të Çamërisë nga Konferenca e Londrës, çështja e shqiptarëve të Çamërisë ka pasur uljengritjet e saj, me një konstante të vetme, britmen për zgjidhjen e saj. Në ndjekje të fjalës së tij në 77 vjetorin e gjenocidit ndaj Çamëve, kryetari i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Shpëtimi Idrizi, thekson risjelljen e vëmendjes së kauzës me rikthimin në kuvend. Që ne nuk harrojmë dhe do të lodhemi të fundit, dhe sigurisht që është një apel për gjithë politikën shqiptare, mediat, shoqërinë shqiptare, që mos heshin për çështjen e Çamës sepse heshtja për çështjen e Çamës është i pranim. Dhe sigurisht që në parlamentin e ardhshëm do të rikthehet çështja e shqiptarëve të Çamërisë nëpërmjet prezencës së deputetëve të saj dhe për të jetësuar rezolutën për çështjen e Çamës apo për të marrë iniciativa të tjera ligjore që do të bëjnë të mundur që çështja e shqiptarëve të Çamërisë të vetë në fokus të politikës shqiptare, qeverisë shqiptare dhe vendimmarrjes. Idrizi shpreti i revoltuar me politikën shqiptare, që sipas tij ka mbyllur gojën në raport me Çamët. Sigurisht që në 4 vjetët e fundit heqja nga programi i qeveritar dhe heshtja për çështën Çamë ka qenë evidente dhe po e përsëris prapë që detyra kryesore e deputetëve të PD-s në parlamentin e Shqipërisë, të cilët do rikthehen në parlamentin e Shqipërisë, padyshim që do të rikthehen çështën Çamë me të gjithë forcën, interesin dhe vëmendjen e saj. Kërkesat Idrizi i ka të qarta. Padyshim që ne kemi shumë qartë kërkesat tona, por është qeveria shqiptare ajo e cila duhet ulet dhe duhet arrimarë që shënë qamës që pas 4 vjetë më parë, në mënyrë që të kërkoj të gjithë të drejten historike pronësore për shqiptarët e Çamërisë dhe për këtë, si që dini ka një rezolut për shqiptarët e Çamërisë të parlamentit, i cili në këtë rast, jo dhe që është shtys, po është edhe logaridhënës pikërish për këto qështë edhe qështë e shqiptarët e Çamërisë. Ky qëndrim është prehur edhe gjatë javës Çame, me aktivitetet e shumta të zhvilluara.